thot I madhnushmi, ato të cilët I priju e mbara nga ana ime, ato të cilët I priju e mbara nga ana ime, ato do t'jenë lark, lark ti. Për një që e lexon kështu, kur thot lark ti, thot lark kujt, se thot ulaike anhamu ba'dun, ato janë lark. Lark në nënkupton që je lark diçkaje, po nuk është përcaktuar se lark kujt. E si kuptohet Kurani, kthehemi pak më përpara. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun. Tha ju, I drejtohet Zoti I Gjithësisë atyre që I bëjnë atij shirk, që I bëjnë ortakri. Thot ju dhe ato cilët I adhuroni për posmeje, hasabu jahannam, do të bëhen pjesë e xhehenemit. Antum laha waridun, do të vi dita që ju do të hynin ta. Pra qartë na potencon Kurani famlar që ato cilët bëjnë shirk, I bëjnë Zotit ortakri, adhurojnë zotra tjerë përveç Zotit Gjithësisë, bashkë ato dhe zotrat që kanë adhuru, do shkojnë gjenem. Vazhdojnë ajeti tjetër dhe thotë, Laukane ha ula i alihetun, ma u rëdua. Këto zotra që ju I adhuroni posmeje, thotë sundusi supremi këti universi, Allahu madhnushëm, të kishin qenë zotat vërtet, nuk shkojnë gjenem. O kullum fiha khalidun, ta ju aty do t'jeni për gjithnja. Lehum fiha zafirun, wa hum fiha la jesmaun. Në të do t'ketë dënim dhe në të ato nuk dëgjojnë. Këtu nga kjo ne kuptojmë ajetin që vjen, që e lexuam. Inna alladhina, çfarë I than Mekasit kur zbriti kjo, se sura në bjarë sura Mekkie, ka zbrit në Mekë. Pra pejgamberit I zbritën sure për 13 vjet Mekë, pastaj kalojnë Medinë, edhe suret që quhen suret e Medinës. Shumica e sureve kanë zbrit në Mekë. Dhe suret që kanë zbrit në Mekë kanë pas karakteristika tjera nga ato të Medinës, për shkak se ishin dy pozicionet ndryshme të pejgamberit. Në Medinë ishte I pari, në Medinë ishte pejgamberi që e besojshin shumica e njerëzve përveç hebrejve, edhe hipokritve, kurse në Mekë ishte pejgamberi I dobët që ishte gjatë gjithë kohës në debat edhe në shpjegimin e fesë islame të pastër pejgamberllëku. Kur tha që ju dhe ato që I adhuroni përpos Zotit, do jeni në zjarë xhehenemit. Mekasit u than e kapëm Muhamedin matë, se do t'i themi I gjë që s'ka përgjigje. Ju dhe ato që I adhuroni, than, kristianët adhurojnë Isan, Jezusin. Në ajetet dhe suret që kanë arë përpara, Isa I është pejgamberi Zotit, atëhere me që e kanë adhuru kristianët, edhe Isa I do jetë në zjarë xhehenemit. Zbret Xhebrail e mini ma ajetin që ne e filluam, inë në ledhine sëbëkat le umin në lëhusna u laike anë hamu padun, tha ato që I ka prirë mbara nga anë jonë si Isa I a.s. E pejgamberët, ato jo s'kan lidhje, ato janë larkë shumë, s'kan lidhje me xhehenemit.